Ahengu Shkodran me këngëtar të rinj. Ka nisur mbrëmjen e Saintes edicionin e 4 në qytetin e Shkodrës. Koncerti ku performuan kryesisht këngëtar të rinj u mbajt në oborrin e Muzeut Historik ose Kuka. E pranishme në këtë koncert ishte edhe kryebashkiake e Shkodrës, Vultana Ademi, e cila ka mbështetur rikthimin e traditës së këngës së vjetër shkodrane përmes këtij koncerti. Paranisjes së Ahengut, Shkodran Bardyl Hysa, drejtori artistik i qendrës kulturore Pjetër Gaçi, u shpreh se Shkodrës nuk i mungojnë talentet e reja që do të vijojnë të ruajnë këtë traditë koncertore. Këngëtari i mirënjohur Bujar Qamili ndihet i lumtur që këta këngëtar të rinj nuk e harrojnë këngën shkodrane. Unë bashkë me Violeta Zefin, Mukadet Shangën, Andat Balen, Ndërketa Koçanin e tjere tjere, duke pas prajusë e imi një brezit dytë, dhe kemi dhanë Shkodrës shumë e shumë kangë, dhe buka dhe vazhdim djabit, unë them që të këngëtar e kanë perspektiven dhe e kanë mundësin që të jenë një brez i tretë, kuptohet pas nesh, që mos të harrojmë kangën e bukur shkodrane. Edhe vetë këngëtarët e rinj ndjen të emocionuar për pjesëmarrjen e tyre në këtë koncert me këngë të traditës popullore. Përveç sa është kënaqësi, po është edhe përgjegjësi sepse ne kishim jo vetëm brezin para nesh, po edhe një tjetër si për tynë, që me siguri ishin aty edhe për të na ndihmuar. Me kënaqësi, po edhe për të na kritikuar sepse ne nuk është se këndojmë këngën shkodrane ashtu siç e kanë këndua ata. Ndonjëva shumë emocione, për një arsye se tash rinj ka filluar për Milan në Mazdore këtë këngë, po për mua është një perle qytetit tonë. Ahengu Shkodran me këngëtar të rinj u ndoq nga një numër i madh artdashës Shkodran, ku nuk munguan edhe figura të njohura të artit në qytetin e Shkodrës.